Tirana përgatitet filloj jetën në mes të emergjensës së koronavirusit. Ora shënon 5:59 minuta, pra ende nuk është hequr kufizimi zyrtar i vendosur nga Kryeministri Rama, megjithatë njerëzit kanë nisur lëvizjet, disa vënë në punë, disa tjerë kanë nxituar që të blejnë bukë, por ka edhe nga ata që kanë vendosur të shëtisin kafshët e tyre shtëpiake në këto orë të para të mëngjesit. Pas ke ndërprerë xhiron për këtë? Këto xhirot vazhdojnë normalisht për ju edhe për qenin? Jo, unë dalë më herët, sot jam në vonesë. Për disa bizneset të cilat sigurojnë produktet bazike ushqimore, ora nuk është ndalur. Të tilla janë furat e bukës, gjithmonë të gatshme të shërbejnë në momentet kur lëvizja nuk është e kufizuar. Të vetmet që vijojnë punë normalisht janë furat e bukës, ato hapen pas mesnatë për të përgatitur brumin, ndërkohë që në orët e para të mëngjesit, njerëzit kanë mundësi të vinë të blejnë një prej produkteve të preferuara të shqiptarëve. Furtarët dalin që në orën 12 të natës, edhe vazhdojnë punën çdo natë. Sepse pas dolën atë orar, nuk del as një buk. Në orën, fillojnë punën nga ora 12, deri në mëngjes, deri sa të marrin. Mrapa në orën 6, ne vim, shitset vim edhe fillojnë punën. Në 6, deri në 10. Si ka ndryshuar oraret që njerëzit vinë? Me këta orarin që vuri, të dytin, në 6, me 10, njerëzit tani kanë fillu që të vinë që në 6, deri në orën 10. Në 10, deri në 12, deri në 4, mas dite nuk të viz ka me njeriu. Një pjesë e njerëzve kanë të pamundur të heqin dorë nga rutina e tyre e përditshme, por mundohen të shfrytëzojnë oraret e lejuara për ecje apo vrapime. Për këtë ecjen tuaj të zakonshme? Patjetër, patjetër. Patjetër, i çik me frikë, po çik me frikë po e bën. Nuk kishni dorë asnjëherë nga kjo. Kush puna se heqin dorë, sepse edhe ai tjetri që thotë runi është për të mirën tonë, por është forca e zakonit. E di bishnë qenit. Edhe ne kështu jemi. Faleminderit. Më tepër këtë moment e vuajnë sportistët, siç është rasti i atletes premtuese Relaxa Dauti nën kampione e Ballkanit për të reja. Ju ende nuk e keni ndërprerë shërbimin, pavarësisht se është kjo situata? Jo, akoma se kemi ndërprerë. Kur janë këto orare që duhet që ka vendosur, dalim. Në këto orare keni dalë gjithmonë kaq herë në mëngjes apo vetëm prej kufizimit të orareve tani? Jo, kam pas dalë në këto orare nga që kisha shkollën edhe dilqa nga ora 6 për rap. Aktiviteti nuk ka, por do kur tjetë koha do vinë, kështu që duhet jemi gati për këto aktivitete. Programi servitor, sa është ndikuar nga e gjithë kjo situata, apo hasë edhe vetë vështirësi? Është ndikuar sepse nuk e zhvillojmë do të vitjen ashtu si që duhet, dhe si që shikon, do jemi detyruar të vrapojmë asfalt, edhe aty ku të mundemi. Një situatë ndryshe nga e zakonshmja në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Dita ditës aty nuk mungon radha e qytetarëve për të siguruar autorizime për lëvizjen e automjeteve, edhe pse me masat e pashmangshme shtrënguese në betejën kundër përhapjes së koronavirusit, sigurimi i dokumentit është bërë të jetë i vështirë. Autorizimin e doni për lëvizje 24 orash apo për lëvizje më të? Po, për 24 orash. Dhe çfarë? Nga që kanë ndonjë biznes futa përrime? Me licencë me bilis nuk në lejon me hyjot e fare. Po s'keni asë një lësë qarimi, nuk ju kanë reguar si të... Fare, vetëm me qëtuj me hikni, hikni. Me në një adres atë që ka dhe dy nume telefon dhe ato janë shumë pa disponushën fare. Sa ditë keni që qërini që e prisni këtë autorizim? Në vësish 4 ditë, 5 ditë, diçka tjo. Që kena apliku të adres e mailit, por nuk është asë i që. Nuk japë. Për post mjeteve personale, transporti atyre që shkojnë në punë realizohet me mjete urbane të vendosura në dispozicion nga kompanitë private. I vetmi përjashtim lidhet me personelin mjekësor, ku në çdo autobus ka përfaqësues të policisë bashkiake. Si e kaluat? Këto autobuset për çfarë janë? Personeli mjekësor? Okej, faleminderit. Mirë.
vetëm të autobuzet të transportit urban që qarkullojnë në për Tiran, ato që më para kam pas qarkulluar për linjën e Unazës, tash më shërbejmë për personelin mjekësor. Ashtu si edhe në qytetet më të mëdha botërore, edhe në Tiranë lëvizjet janë të kufizuara. Bulevardin kaq të boshatisur është e vështirë ta hasnim edhe në ditën e Tiranës pa makina. Një pjesë e shqiptarve shkojnë në punë, mundohen që të vazhdojnë jetën normalisht në këtë periudhë emergjence shëndetësore, në pritje dhe me shpresën se normaliteti do të rikthehet shumë shpejt.